vonkash i këtyre raporteve, si po qëndron Kosova në raportet e ndërkombëtarve? Po, duke parë se çfarë qeveri e kemi, po e potencoj po e lidhe me rasën e fundit të raportimit të Besnik Beslimit. Mm-hmm. Dy ligje kanë kalu në Komisionin për Integrime. Komisioni për Integrime Evropiane të vetme në detyrë e ka kur ligje cilën kuvend me pa përpoth shmërin e ligjeve me ligjet e bashkimit e Evropian. Sepse ne posinojme që jem pjesë e bashkimit e Evropian dhe ne duhet t'i kemë në përputhje. Dhe kanë kaluar dy ligje, për shembull këshillit pavarë prokurorialit dhe këshillit e pavarë të medjave, kanë kaluar në komision dhe shkojnë në seancë plenare për kundërshtimit të bashkimit të Evropian që s'qen marë për bazë vërejtjet dhe sugjerimet, po edhe të lobit edhe medjave të ndryshme që nuk po merën parasysh, dhe më thonë këta dëshirojnë të kontrollojnë gjithçka, edhe me kushtin që të kemi ligje që nuk janë në përputhje me ligjet e bashkimit evropian, bili edhe me ligje antikushtetuese. Ju e dini që jemi akuzuar si opozitë sepse po i dërgojmë për interpretim ligjet edhe pse kur janë shqyrtuar projekt ligjet në kuvendin e Kosovës, në komisionet relevante parlamentare, kemi thonë që këtu janë ligje antikushtetuese, tendenca me bo ligje antikushtetuese në mënyrë që gjithçka të kontrollojnë, nuk i janë marrë për bazë nga kjo qeveri dhe opozita i ka dërgu për interpretim dhe jem këthy si ligje antikushtetuese. Dhe prap tash po i sjellin kuvend duke mos u marrë parasysh vërejtjet dhe sugjerimet as të gjykatës kushtetuese dhe që ne si opozitë prapë do të detyrohemi të dërgojmë gjykatën kushtetuese. Sepse është detyrë jonë me përcjellë punën e qeverisë, me pa respektimi ligjeve, respektimi kushtetutës së Kosovës dhe ne nuk hezitojmë të përballem me këtë realitet. Po. Dhe shëtë ju pyes edhe lidhur me një pjesë të marveshjes, mund të themi pjesë marveshjes, ashtë është diskutuar një situatë në veri hapja urës tibre, zënja Kadriaj, fillimisht kanë thënë që duhet tjetë pjesë, menaj që ka qenë një deklarim i preri Petër Stanës lidhur me këtë qështi, që ka thënë që hapja urës tibre të varet plëtsisht prej procesit dialogut të marveshjeve që arrinë dyja palet në këtë proces. A duhet një gjë e tillë që ka të bëjë konkretisht me Kosovën edhe me qytetarët e Kosovës të vjetë si pjese një marveshje që bëtë fjallë pra për dy shtete që janë tërsisht këndërta? Po tash sa herë që merë veprimet të ngotshme feminore, të pakoordinuar, normal që bëhet tim, sikur se që tash bëhet tim masat. Duhet të shkosh për masat dhe sanksionet e vendosat, shkosh me mia herë në Bruxelles që të diskutosh, të prejsh delegacione, me shku si delegacione, e të kërkosh të hiqen, edhe që tash në fakt nuk po hiqen, edhe për kundër rekomandimit mohit, sepse tash po thonë që duhet një konsensus i bashkimit, vendeve të bashkimit të Evropian për më hiqë masat Kosovës. Dhe më thonë, na Kosovën, qeveria jonë po e dërgon në qërë sokak, edhe për urë një ibrit, një beprim e një anëshem, prapë kjo do të jetë tim që do të diskutohet, do të marrë sa për disa ditë, që me marrë një publicitet, që militantet e tyre me thonë shehe hape më urë në ibrit, edhe që po qarkullonjë, e që ndoshta mas 2-3 ditëve prapë do të mbyllet, dhe me pas edhe kjo tim diskutohet në Bruxelles. Kosovës, ky stopim i procesit të dialogut, edhe dialogu pa parime po i kushton, sepse prej 2011-ës, 2024 janë 13 vjetë aktive që po dialogohet. Dhe tash gjithë fokusi i qeverive dhe gjithë energjia po fokusohet në procesin e dialogut, duke i lënë anash shëndetësinë, arsimin, gjendjen sociale, pensionistat, trajtimi i tyre, dhe më thonë, s'po janë në qendër të vëmendjes për shkak të procesit të dialogut. Kosova duhet ta zhvillojë një dialog me parime, ne i kemi thonë cilat janë parime të respektohet sovereniteti, integriteti, kushtetuta Republikës së Kosovës, mos ketë pushtet të tretë në pjesën veriore të Mitrovicës, në mënyrë që edhe procesi dialogut të përmbyllet me njohje reciproke. Dhe normal që atër Kosova ti përkushtohet temave, sepse ne kemi lënë pensionistët me pensionet vogla në këto ditë të inflacionit, nuk e di se si e përballojnë
nuk e di se si e përballojnë ta kalojnë një muaj kalendarik me ato pensionet vogla, duke ditur gjendjen shëndetësore, nuk kemi sigurime shëndetësore.